dhe kështu që rinisët pas 5 vitesh, për të lënë më njanë problematika, tashmë duke si kur janë krijuar kushtet, sa trupa teatrore dhe aktorësh marrin pjesë? Në fakt, këtë vit, me qënëse është edhe viti para që ne startojmë me festivalin, për t'ju bërve dhe pak historik, nëse me lejoni nuk e di për kohën, Xhinxhi Filo vjen nga fjala Xhinxhi, që kemi në pogatës, është trëndafili i egër, i cili Çeli Vogël është një personazh në prallat e Mitrush Kutelit, i cili Çeli Vogël dhe më pas rritet, pastaj dhe zhvillohet. Dhe duke marrë spunt edhe nga kjo, dhe nga emrin, unë thash, pse jo, mos e rinisim edhe këtë vit, të fakt, si një lule të vogël, si një gonxhe, dhe më pas pasaj të filloj të zhvillohet, të ushqim, pa dyshim. Nga një ran, sigurisht që ishte edhe etja e madhe e publikut, pas një mbyllje totale që ne kishim, s'kena mungon të voglush të ishim të mërzitur, sepse nuk kishin mundësi të shikoni të atë kukash. Aktivitete ishin të kufizuara, me gjithë se ne një rupiku shpesh herë, në përmjet faqeve të bashkisa, apo të qendrës kulturore, faqeve tona sociale të kryem aktivitete, por si do qoftë prap kishte një farë dëshire nga voglushet dhe nga trupat, në fakt, nga vendet ndryshme të Shqipërisë, që të rifillon e kjo festival. Me njerë pasi kam marrë kontakti me miqtë e mi, me regjizorët, me drejtorët e institucioneve homologët e mi në bashkit e Shqipërisë, të gjithë ishin shumë të gatshëm për të rifilluar festivali. Dhe vendosëm pse jo mos e rifillojmë të vit. Nga një rangë. Nga ana tjetër gjithashtu, bashkia Pogatitës ka fituar një projekt shumë të mirë për të restauruar komplet godinët e teatrit kukullave Piro Zeci në Pogatitës, kështu që ne e fillojmë të vit me një gonxhe të vogël dhe vitin tjetër pasaj kemi trëndafilin e çelur. E kuptoj. Ta shohim se kështu nis gjithmonë Eritan me idenë që brenda një viti do të mbyllet, po urojmë që realisht vitin tjetër të ndodhë. Unë kam përshtypjen, domethënë duke nisur nga dashamirësia edhe kryetarit të bashkisë zoti Ilir Xhakollit, me cilin gjithashtu ta përshëndes, sepse është jo vetëm dashamirës, por edhe një mbështetës shumë i mirë i projekteve të qendrës kulturore. Mendoj që auguri është shumë i mirë për të vazhduar këtë festival, për të mos u ndërprerë. Sepse e shoh që edhe nga trupat që vijnë nga qytetet, të gjithë e shohin si një mbështetje, si një pikë shumë të mirë për të mbajtur gjallë punën e tyre, aktivitetin e tyre, domethënë voglushët e fëmijëve e qyteteve të tyre. Pra janë shumë gjëra, shumë komponente që bashkohen që ky festival të vazhdojë. Shqipëria Live këtu do jetë përsëri, kështu që do kemi mundësi të lidhemi po përsëri vitin tjetër kur të bëhet festivali. Po patjetër, edhe mos qim ne është Shqipëria Live. Gjithsesi, nuk na the sa qytete pjesëmarrëse? Në fakt, këtë vit, unë kam marrë kontakte me shumë trupa nga Shqipëria, por për rastësirë nga më të ndryshme që janë dhe jo, pandemija jo, shumë trupa nuk ishin gati, sepse nuk e dinin do hapeshim, apo nuk do hapeshim, do lejoheshim ose jo. Janë 6 trupa që marrin pjesë, është trupa e Teatrit Kombëtar të Kukullave të Tiranës, është trupa e Elbasanit, e Korçës, e Beratit, e Vlorës dhe sigurisht trupa e Pogatitës. Që të gjitha kanë shfaqje shumë të bukura, shfaqje të lehtësisht të adoptueshme për të dhënë në ambientet jashme. Ne jemi duke zhvilluar shfaqjet në ambientet jashme dhe sigurisht duke respektuar dhe rregullat e situatës në cilën ndodhemi. Pjesëmarrja është shumë e madhe e fëmijëve, por ne jemi përpjekur me stafin organizator që t'i seleksionojmë në mënyrë që mos krijojmë edhe konfuzion edhe rrëmuj në sallën që ne kemi në kinema verore të shfaqeve. E kuptoj. Këtë doja të pyesja se po shija pamit dhe pash goxha fëmijë. Ka, domethënë duket që interesi është goxha i lartë apo jo? Është interesi shumë i madh dhe në fakt unë nuk e prisa kaq shumë. Është më i madh tek nga fëmijët apo vetë prindrit që i nxisin, sepse shumë prindër në fakt mundohen që të arrisin fëmijën ose të fillojnë atë kulturën e shfaqeve dhe teatrit përmes teatrit kukullave fillimisht. Është e vërtet, në fakt janë fëmijët ata që janë shumë të interesuar, prindit i sjellin, sigurisht i sjellin në shfaqje, në sallë, dhe pastaj unë shikoj që prindit largohen dhe fëmijët qëndrojnë deri në fund të shfaqjes, të çdo shfaqje. Për shembull, ne sot kishim një shfaqje shumë të bukur, shumë të veçantë të qytetit Elbasanit, të teatrit Elbasanit. Dhe fëmijët kanë ndenjur deri në fund të shfaqjes, kanë marrë kontakte me aktorët e shfaqjes, kanë bërë fotografi me personazhet e shfaqjes. Tani do bëjnë edhe një selfie me aktorët, normal kanë dëshirë.